Tashi, çfarëdo lloj gjëje që Bje prapë e shtuna. Ha? Bje prapë e shtuna. A, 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 a. Dëgjo pra, dëgjo nga veshët e? Jo pra. Dhe çudia më e Po madhe. dëgjo nga veshët ik pra, çfarë na rrit këtu afër? Çudia më e madhe është që bomba ty do të përcjelli. Po ty? Hajde miro, çao, miro Po pa ty? bomba. Ty? Do jetë çudi. Po ty? Se këto janë çuditë e mëdha Ty, ty. të këtij emisioni. Ty më kush do të përcjelli, ty? Kush? Vetja ime. o. Po ik pra. Ku? Shtëpi? Po pse se do ti? Nga që do ti më. Jo, më jo ti, vetja Ti, a ime. do ti? Vetja Ti ime do, më nxjerr këtu. do ti? Unë jam shtëpi këtu. Jam Pra. jam në Big Brother Ti. VIP 5. Ti, o Unë. zot, ti. Dhe unë vetëm Ti. vetja ime e nxjerr Ti. këtu. Pastroj që këto pjatat e këto këtu, se Jo, është pjatat si pastroj unë, të gjithë kush ka hongër këtu pjatat Jo, në lavaman. jo, jo, këto t'i pastroj Hajde, hajde. ti. Hajde, hajde. Hajde ti. Hajde ti. Hajde, ik pastro E ka ato pastru, që ke për shko shife, pastru. shko shife. Pjatat tu, pjatat nga tavolina unë nuk i heq në botë. Po çfarë jeti këtu? Për të pastru tavolinën. Jo, ku? S'është pastru? Po ikën digjen pjatat. Jo më vlla ti. Pjata do Si të jo më quhet ti, o jo më ti. Pastroje. Jo më ti. Pastroje, s'ka pse të thonë Mussolini, e pastroj vetë. Ikte, ikte halet, halet. Pastroje, s'jam ke halet. Pastroje. Te halet je. E peqa boni Krisi sot. Ikte halet. E peqa i boni Krisi sot Selin. A e peqa i boni. Ikte halet. I tha, unë jam këto. Ta, unë jam këto, Kur bosh lider tua, sa të mallkoj Selinën këtu. Unë jam këto. Po pra pse se majtje Unë jam anën këto. Selin? Pse se majtje lider ta më me Unë jam me lekët këto. shumë. Unë Ja jam prishi këto. pra. Dhe në fund fare u tronditet. Dhe unë tronditet dhe thash, edhe thash, çfarë duhet më morë ne me Kristin kur ai të torturon, si që po e torturon. Kjo ishte pra ajo. Ju s'dini vlla. Ju merrni vetëm si ta heqim te. Ej, si t'ja bëj tan kolës. Hajde, miru pafshim. Hajde. Kujdes, hajde, hajde. Hajde. Ciao, mos Hajde. përshpërit. Hajde. Mos përshpërit. Hajde. Mos përshpërit. Mos përshpërit. Kjo është less po.